Tu një dieta të gjithëve. 2 ditë më parë është publikuar në A2 CNN një apel. Apeli i familjes Ervinit në peshtan të Tepelenës. Unë kam ardhur sot këtu për të parë gjendjen reale se ku jeton familja, edhe pse ishte krejt e qartë që kjo familje jeton në kushte të tmerrshme. 2 fëmijë, Adelina dhe Andrea, së bashku me nënën e tyre Dhuratën dhe Ervinin, jetojnë në një kasolle të improvizuar në shpatin e këtij mali këtu. Deri në fshat, në peshtan erdhi makina. Pastaj kemi ecur afro 30 minuta në një shteg të ngushtë dhe gjatë gjithë kohës mendoja se si dy fëmijët e vegjël e bëjnë këtë rrugë për ditë, Adelina për të ardhur në kopësht dhe Andrea në shkollë. Le të shkojmë të shikojmë se ku jeton familja dhe më pas t'i japim dy lajme të mira. Ti ndjekim bashkë. Si e? Mi se nërët. Mi se gjeda. Ervin, këtu jeton ti, të kjo kasole? Ja, të kjo kasole. A ti e që është? Ka në 520 i mbaj atje. Bakti? Si jeni? Kalamaja, si jeni? Pse nuk ulesh? Hajde, unë. O zonjë, si jetoni këtu zonjë? Po, me të keqë. Me një. Po ku i gatun? Ku gatun fëmijëve? Ku bëj bukë sas, ku ma vitoj? Ku këtu në zjarr i vendos? Tëra. Me bukë, me gjithë me rroba. Mi e ke dhënë fëmijëve për të ngrënë sot? Jo, s'ka mësë. Po ku i lan fëmijët? Ku shkojnë në banjo? Tek ajo. Banjo ç'kem aty. Adelina, ku la është tilet? Ku bën dush? Këtu bën dush? Edhe kur bie shi këtu? Po. Këtu bën dush ti? Po ujin ku e ngrof ujin? Ujin të zjarrit. E ngrofa ti edhe e sjell tu, me kokë. Me kokë. Edhe e la, me kova. Me kokë. E keni qef ju të shkoni dhe kopshti? Po ti në kopsht apo në shkolli? Në shkollë, në klasë të 4. Në klasë të 4, si e me mësime? Mirë. Mirë. Po mi gjerë vëlla, ku mëson ti këtu? Po ku mëson të njerë mëson njerë mëson? Andrea, që ki qef ti të bëshku të rritesh? Gazeta. Po ti? Aja do të duhet të bëhet piktore. Piktore do të bëhesh ti? Ervin, ne kemi parë apelin që ju keni bërë tek A2-shi CNN. Edhe sot kemi marrë rrugën, kemi ardhur deri këtu. Dhe kemi dy gjëra për të folur me ju. E para, ju lutem pranojeni kërkesën që përkohësisht të shpëngulini në një shtëpi që do të jetë me qira për ju. Dhe së dytit, na jepni kohë që po në fshat ne t'ju ndërtojmë një shtëpi të re. Dhe gjatë kohës që ndërtohet shtëpia e re, ju të jetoni si njerëz kalamajt të mos skenë ftohtë. Sepse në këto kushte nuk jetohet. Është e vështirë, dimër, edhe me jetu në këto kushte është e tmerrshme. Kështu që Dhurata, të lutem, fillo bë gati gjërat e tua, të fëmijëve, dhe sa më shpejt, stafi im do të merret bashkë me kryeplagun e fshatit, bashkë me përfaqësues të bashkisë dhe të A2-shit që të sigurojmë shtëpinë me qira dhe njëkohësisht nisim punimet për shtëpinë e re të juajën, që do të jetë një shtëpi e re nga fillimi dhe të plotësoj gjithë kushtet e nevojshme që ju të jetoni si njerëz. Më vjen keq, nga sot uroj që jeta juaj të marrë një kthesë për mirë. Unë e di që ti punon, unë e di që ti punon me baktit, e di edhe që Dhurata përpiqet të të ndihmoj ty fëmijët, dhe prandaj ne kemi vendosur që shtëpia e re të jetë në fshat, aty ku ka dhe njerëz të tjerë, dhe fëmijët ta kenë afër, Adelina të ketë afër kopshtin, ndërsa Andrea të ketë afër shkollën. Kështu që në emër të gjithë atyre njerëzve që suportojnë fundjavën ndryshe, forca, të ecim përpara që fëmijët të kenë një jetë më dinjitoze. Të lutem, unë do doja që dita e nesërme neve mos na kap këtu. Kështu që përgatitu, për gjërat e tjera do të kujdesemi ne.